Eleji për kukullat e detit Egje. Për kukullat kur nuk është shkruar elegji. Elegji zije për ëndrat e tyre. Por në brigjet e gjeut sot, është pak të këndosh një elegji për to. Për sytë e tyre të mekur në gjëmën e madhe, dergjur dhe flakur nga rëbeshet, rufet dhe stuhit. Për gojët e heshtura të fëmijëve të mbetur në det, i ikur nga lufta dhe të meri botës. Veç këpucët e vogla kanë mbetur, dhe shamit e nënave humbur, zdihet ku. Dhe këto kukulla pa emër, pa këmbë e duar, pa këmishët e tyre stolisur, dhe sy, që s'mund të rëfejnë më asgjë, nga urrëtimi i tyre ferik. Kukulla hedhur gjerë këtu në brigjet e gjeut. Për kukullat, kur nuk janë shkruar elegji, thot dalga e shkumzuar. Kur jo, thot era që re e tërbuar shkëmbejnë. Era me një klithmë në fytë, si në një vaj homerik. Kjo është elegjia për këpucët që nesër, zdo të ecin më. Elegjia për fëmijët që zdo të ëndërojnë më. Për sytë të tyre të shuar në botën e çuditërave të plumbta, në detin e vdekur të humanizmit.